Sekreti është qendra e gravitetit. Veprimet duhet të jenë të thjeshta, por të mjaftueshme për të... Mirë se erdhët. Emri im është Grant, drejtori Grant. Nëse ke ndonjë dyshim ose ndonjë pyetje, tani mund të flasësh. Pra, mund të flas? Më në fund, ju vjen keq nëse ulem këtu? Shikoni, mua më kanë sjellë këtu gabimisht. Familja ime më la në një resort luksos dhe